Shpesherve të urat blokohen kështu. E kjo vjen si pasoj e prishje se një pjesë të rrugës Hajrulla Zymi në fush Kosovë. Njëjtë si këtu, gjendja është edhe pak metra më poshtë. Banorët e kësaj zone po thonë se përballja për çdo ditë me situatë të tillë po vazhdon të bëhet më irrituese. Se për shkallë dhe me fëmijë me sa në qishë me kalli. A është të drejt më lonë këtë gjendje kjo rrugë që? Sa është, po që është të mujnë që është të e bojnë, së në ndalonë. Ka për ngesh, rrugë keqe, kjerët kalojnë, në nëzi kalojnë kënë e vijë, së vijë. Si pëse dhe lasë me kertë, si të beshtë, po të kushtonë një gumisa kjerët, jo tana dhe mund, të obligime se merë përpush. Vesë njëri shi si vjen, të nuk mund me kalu, duhet anena me kalu, në të pjesën anë, se këtu nuk mund shme kalu. Zëdhënësi komunës e Fush Kosovës, Alito Palli thotë se cilësia dobet solin një prishje kashtë të shpejt pasi kjo rrugë ushtrua vitin që shkoj. Tani do të dim se si mund të kryen punë kur është çmimi shumë i ulët dhe nuk është ndoshta edhe ajo lëvërdia personale e kompanisë, por që ajo është procedurë dhe s'mund të shmangët. Topalli gjithashtu thot se kjo do të shtrohet përsëri në shtator, mirë po ky premton që kualiteti i riu do të jetë shumë i mirë.